Futem brënda. Të futesh brënda. Aleksandër Gjoka! Artisti i madh që ka ditur të ruaj vlerat e muzikës shqiptare ndër vite. Sonde ka zgjedhur që të bashkohet nipit të tij në një podcast. O, çe emocionesh. Lenis. Oh. Ma keni po qefin. Përshëndetje, zotë Aleksandër. Jema, po, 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 po. Ne jemi gjithë sy e vesh, Lenis, për intervistën që ti do t'i bësh në këto momente Aleksandër Gjokës. Gjajës. Ja ku jemi në episod në radhës podcastit me një nga vokalet më të bukura në Shqipëri. Dhe... Fol. Na fal, e? Se kujton në Renisa e Zanoti let kjo i joni. Shumë të vështire kje. Në kishtë morë dhe mëndë, shumë. Misë Aleksandër Gjoka. Përshëndetje, Sandri. Përshëndetje. Pyetja parë që intereson publikut në të shumë ti, kasën për karirën tënde, atë ka morë në e qikë mali për nipin? Pa tjetër. Nëjse, s'kemi shumë kohë gjatë dëmë që... Por... Nuk e pas ka marrë mali edhe aqë. Jo, po... Unë edhe qava që. Po jo, mërse jemi takuar shpesho dhe bashkë. Sa në Tiran, sa në Lallë, sa... Gjithëm... Kërë që të kam ndjekur edhe... Kur kam pas kohë kuptohë dëmë, kam ndjekur edhe në përmjet ekranit. Si duket? Unë pjesën e dërmuset, pjesë marshve dëmë, për mu janë personaje publik që gati 8% i njohë dhe mund. Dhe i përshëndes. Kush pëlqen më shumë përveç me... Unë të them sepse unë nuk kemi... Po jo, është problemi sepse unë s'kam qeni inkuadruar televizor, se kam dhe punët e mija dhe mund. Duhet të ndjekësh nga filimi dhe në fund, parë nuk mund të them dhe mund. Një ferma VIP 2-shit, për shumë, që ose do të vitën e i ftes dhe pranojë, a më duket shumë impenjative? Se besojë. Po sepse kam impenjime tjerë, dhe mëmë. Shisa bukur shtu, gjithë kjo ambjent, me o borë, me kafshë, me... I kom dhe atje, në katun atje ku rrishëm. E po më duket vetë, sigur e manen, një gjithë lalësit, shumë bukur. Kryeveper. Sandri është shprëngull, një gjithë lalësit ka një 4 vjetë, 5 vjetë, së bërë? 4 vjetë. Po jo, shkojmë edhe në Tiranë. Po, si i kam ata banorët aty, ata që njofë dhe më, sepse i thashi për ju përshëndes, edhe me këtë rast do të ndjekë më shpesh. Dhe zakonisht unë rrijë dhe deri në ora 2-3 mjesit. Zgjuar, kështu që... I kapto. Po pa tjetër që dhe ta shofë, sinqerisht. Banorët janë si kokra mollës, janë të mirë, kryesisht. Në më jo kryesisht, po të gjithë janë të mirë. Sa mundohen të jenë i qikë më shumë protagonistës sa tjerët, si puna Valerit është njoni, që është banor. Po? Do tjetë protagonistë gjithë kohës, por zemrën e ka shumë të mirë, për shumë. Po të regojë një kuriozitet. Ke pasaj personajët tjerë që cilët ka strategi, ke personajët tjerë që luen totalisht këshu apur pa qënë pare skema G, po them. Kërë ka një lërmi personajësh, por gjithë bashkë them se bëm një simfoni shumë bukur edhe tërhejse për publikun që është jashtë. Unë them që... Se nuk fitojnë gjithë, edhe? Pun fara, dhe mënë. Dhe da qëmimi që fitojnë? Jo, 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 që të gjithë, dhe mënë. Qëmimi parë, gjithë morën nga i kupë. Se sa të zihën dhe më në gutot. Mirë të ishte, për që t'i bëma gajtë, që e ka formule? Ja, ja, mjenë se bëqa ka dhe më, normal që është formule. Zotë Aleksandër Gjoka, falimderit që ishi praninshëm këtu. Po lemo qenë këto zotit dhe më, o Gjaja, o Sandro. Jemi formal që, e pjesa, e kamera. Shti dhe kamera. Dhe gitarë për qashtë? E gitarë jote është. Renis. Urdro. Urshmale.
U çmalla shumë, falinderit shumë, ishte një surprizë e jashtëzakonshme. Aleksandër Gjoka, zonja e zotrinj. Në një podcast në kushte anormale, por njësoj të vlefshme dhe shumë interesante. Renis, të ftoj që ta shoqërosh të madhin Aleksandër Gjoka, që të takoj të gjithë personazhet. Pa tjetër, kënaqësi. Ke një kitare aty, nuk e di? Po ashtu? Po, ja kushtë. Bajeti, bajeti. Stonohë pak farë. Jo, pak farë. Dhe drejtoni drejt arenës, për t'ju dhuruar pak nga magjia e zërit tuaj.